Kad ti neće prave taš, kad do kamiona da betona da ne ome. Aj, ka boj ma bet me bo për dy njete tre, da mu bom pa orlaj se bo kesh. Edhe pare im, ne pa kënjohim, aj për në ngojim. Dikur tha bo me sa rejsh, me, ha sa bo. A por për tha mi prumë jetë dy tjemë, sa i kom sa bëqanika, zi. Tha mu më shumë, tha këto. Tha mu në marova të përnu, tha, e jo të bëk shama shpirë dhe i gjithë kishë të kishë të do. Gjithë kishë të do dhe dhe tha. Po ma tha po ma. Ra vetë po ma tha. Kirë ma vetë po ma. Tha në ashtar nuk në kohen djemët. Po po tha e vlaj ma. Ra vetë i borë me ati. Tha po po. A borë me të më to. Ne i shumë për se të më orë shtotë. Në zi gjithë. Në zi gjithë. Në zi gjithë. Edhe dikur pak më shumë dhe rasan, a në thërë, të shumë pak i qemi po të djekë nga thore, a po më është. Asoni që kanë thore që, a? Jo, jo, asoni që prav aty, aty është. O të ta që prav dhe thomë na, konen, o në shtjevë. Asoni. Tha, thash, qëre, a thërë, thash, të shumë po të djekë nga thore, thash, na do të më orë të ti. O, gjyme, pashë asotë. Tha, pëse? A i kish otër, i kish 4 co balana 50, i kish 2-3 frumë lëpë balica, i kish 2-3 të këtër tokë e manjë, pasëni, e vetëm e tjep të vojqin. Thashe na, thashe du të me orë të tja, dhe thashe te ki otër, thashe ne janë izën me humër ka i djelme, atër që ojë së për tërë që vërë. E me pi kove, me pi donë, ku ti omë dhe në thashe, janë isë me dhe lëpë të shizë, me home. Thaë ku t'i home dhe lëpë, nuk mëna u mërë. Thaë ku t'i home lëpë, thaë janë isë më tokës, ka dole. Mu po për abashë, për abashë. O, për rëmë t'a kujë me dhe to. Thaë që ku t'a hjekë, me dhe përmi gjysën e tokës, thaë djemë kanë më të mësu. Thaë gjysë atë jetë. Kur s'ta dhe në dhemi hjeku në atë, për shëtë, thaë kur. Kur, thaë djemë të nësë, kanë më mësu me kënë. E dha të të shëti me të patat tjetë, të pakijarë kamionë në shansë ka pasmi. Hajde, hajde. Kërë të pakijarë, të pakijarë, të kamionë. A i parurë. A më falë në pashtë. A më shumë, këta ka dore, dhe, ljopte, tukën e... Dhe kemë qitë forë, ma mirë për në krejtë. Jo, bre.